Kjo nisë me ndërmarë në bledhën e shkuar, ishte e vonuar. E këtu naturisht nuk e kanë fjallën për zgjedhjen në parti, sepse ato u bëndë gjitha në kone tyre. Ta kanë fjallën për këtë ndërmarë të madhe hapi, zgjerimi, rritje e numerike dhe cilësore të partis, që nisën vetëm 6 muajt parë. Dhe për këtë duhet bëj një mea kulpa, krejtë sinqertë. Është fakt që kjo punë e mbarë duhet kështë nisur më parë. Ashtu si që është fakt se më parë, 2 vjetë e gjysë më parë, duhet ishtë trajtuar dhe çështja e rinovimit mandatit tim. Si edhe në këta 2 vjetë e gjysë, kjo asamble dhe kryesia partisë, duhet ishtë mbledhur regullisht. Unë jam përgjegjës kryesor. Jo thjesht për faktin se sot është hapur një diskutim kredi panevojshëm, pas 2 fitorësh të mëdha në 2 palë zgjedhje radhës. Sa më shumë do të kishim përfituar, po të ishim kujdesur çdo ditë për përtritjen dhe mbarvajtjen e organizmit të partisë. Kërkoj sinqerisht për këtë ndjesën e çdo pjesëtari dhe pjesëtareje të familjes tonë politike, të kësaj familje politike. Dhe absolutisht të askujt tjetër, sepse askusht tjetër nuk ka tagrin dhe nuk i ka askushtet të mbëj mua, apo aqë më pak në gjithve, moralin e vlerave dhe të parimeve demokratike. Sigurisht këtë s'mund të zgjidhim këtu, dhe me gjitha s'mund të zgjidhim pas zgjidhur çështjen që është bërë sebep, apo përdorë se sebep, kjo s'ka asnjë rëndësi. Për të sulmuar në mënyrë jo solidare dhe asë parimore qeverisje. Sepse është fakt edhe ky, dhe nuk është opinion, që statuti nuk është respektuar, lidur me zgjedhjen time, sekretari Partisë Socialiste. Kjo nuk kalohet me një votim shumica. Nuk kalohet asë në Kongres. Sepse mandati im është marrë me 1 anëtar 1 votë. Dhe nuk mund të rinovohet me votën e Kongres. Por me nga tjetër, ka asë një rrëdhim logik që të qonë përfundimin se shumica dërmuse që mbrojnë opinionin se nuk duhet shkuar në zgjedhje, u dashka ati nështrohet, opinionit e një numri shumë të vogël shokës dhe shokës për të shkuar në zgjedhje. Ashtu si kundër s'ka shans që kjo parti të ndaloj apo që dhe të relativizoj sa do pak punën e vetë kryesore, udhëheqjen e vendit në këtë moment kaq të rëndësishëm për reformat, po dhe për zgjedhjet vitin e ardhshëm, dhe këtë ju lutem mos ta harroj askush, dhe ty një palë zgjedhje, jo vetëm të kota, po si pasmeje, edhe shumë jo serioze, për balla tyre që nga ne duan të qeverisen, jo të torolisen, në kurthin e i procedurët brëndshme statutore. Aqë më tepër, dhe unë duhet a them të vërtetën dhe i në fund, sot, këtu, kur statut ishtë bërë gjithje më shumë alibia, kurse qëllimi shpallur, haptas, është rrëzimi i qeverisë, ndryshimi i kursit qeverisës, ndryshimi i programit qeverisjes, për cilin kanë votuar 1 milion njerëz, dhe tja bashkëleta, si këto, të cilat mund të arktojnë salonet dhe portalet e logjeve politike, po s'mund të shfokusojnë asë 1 milimetër Partinë Socialiste të Shqipërisë në rrugën e reformave për të bërë shtetë. Atëherë si bëhet që shumica sa do dërmuse të mos i imponohet dhe pakica sa do e papërfillshme numerikisht të respektohet. Ka vetëm një fuqi që e bën këtë për gjithne, më mirë se të gjithne, quhet Partia Socialiste të Shqipërisë. Shkojmë referendum dhe të vendosin socialistët çështjen e mandatit tim. As unë, as ju, as ne, në Kongres, po socialistët dhe socialistët në të gjithë Shqipërinë, me votë lirë dhe të shetë, në përgjigjet pyetjes nëse mandati im duhet ndërpritet, dhe të shkojmë tek ata për të zgjedhur kryetarin me 1 anëtar 1 votë, apo mandati im rinovohet automatikisht në bazë të parashikimit të ri statutor si pas modeli laborist. Dëshoj të them që në fillim që statuti par i Partisë Socialiste është miratuar në qershor të 91-shit. Është ndryshuar për herë të fundit në vitin 2011 në Kongresin ati viti.
Gjatë saj periude ka rreth 5 ndryshime që janë bërë nga 91-shi deri në 2011. Ndërkohë që ka ndodhur ndryshime të shumta politike, shoqërore, institucionale dhe demografike në vend. Përvoja e krijuar në gjithë këto vite ka nxjerrë në pah nevojën e rregullimeve më të plota dhe qarsimin shumë të mirë të disa aspekteve që lidhen me parimet e organizimit, përbërjes, funksionimit dhe vendimarrjes së forumeve qendrore dhe vendore. Kemi nevojë për të bërë ndryshime dhe për të pasur një statut të ri, shumë të plot, për të forcuar rolin e organizatave socialiste dhe antarëve të Partisë Socialiste për një lidhje më të mirë, më të qëndrueshme ndërmjet antarit dhe organizatës, por ndërmjet organizatës dhe përkrahësve dhe votuesve me programin ton politik dhe elektoral. Kjo koncionohet gjithashtu edhe nga nevoja për të reflektuar ndryshimet demografike të antarësia dhe të votusit. Mendoj që nuk duhet quhet, edhe nuk mund të quhet statut i ri, së pari sepse mbi 90% e tekstit është ai i mbarshmi, vetëm që është zhvendosur në kapituj të tjerë, por përmbajtja është po ajo. Dhe dyta sepse nuk mund të votohet në blok, mund të diskutohen, të votohen amendime, plotësime, edhe me alternativa, kurse po të vihet në blok si i ri, atëherë kjo përjashton mundësinë e pranimit ose refuzimit të amendimeve të ndryshme. Duket që ka zotruar modeli parti me kryetar të fort, do me thënë me një kryetar të gjithë pushtetshëm. Ma dje dhe me mandat praktikisht të pakufizuar në kohë. Kam disa propozime, alternative, jo thjesht personale, por në emër të një grupi antarësh të Asamblesë Kombëtare. Këto janë në funksion të funksionimit të brendshëm demokratik, do t'ja depozitojmë grupit punës. Së pari, duhet të përcaktohen instrumentat për realizimin e parimit parti me demokraci funksionale. Këtu kemi parasysh mocionet për qeverisjen qendrore dhe vendore, së dyti largimi nga partia dhe nga funksionet përfaqësuese, për mos respektim të vendimarrjes kolegjale, kufizim mandateve në jo më shumë se dy për funksionet e kryetarit të Asamblesë Socialiste, tashmë të Meshkis, Asamblesë Kombëtare dhe Partisë Socialiste. Propozimi tjetër është ligjërimi së drejtës për oponentës kolektive. Më lejoni që të informoj se kjo paket propozimesh është pjesë e një platforme të emërtuar Lëvizja për Demokraci në Partinë Socialiste. Gara deri më tani është refuzuar të hapet. E kam quajtur shkarje drejt autoritarizmit. E kam konsideruar kthim mbrapa në histori. E kam konsideruar zhbërje të vlerave të Partisë Socialiste. Sot kryetarin ata disa argumente, të lind pyetja, përse pas kemi kohë të shkojmë pranë antarëve të Partisë Socialiste të kërkojmë referendum dhe nuk pas kemi kohë të respektojmë statutin aktual, pra të kërkojmë votën me një kandidat përballë. Deri dje kishim dy versione. Versioni i arsyes, që është zhvillimi i garës sipas statutit aktual, dhe versioni i forcës, që është zhvillimi i garës sipas projektit statutit që po na propozohet. Unë, miqtë e mi, pas incidentit Elbasanit dhe skenave të dhunës së ditës së hënë në Tiranë, ju them sinqerisht se ndihem e rrezikuar për veten apo për kolegët e mi që po ndjekin këtë kaos. Poza, nuk e kuptoj pse ke këtë që kur jemi njohur bashkë, kujtohet që në mbledhjen e parë më ke kërkuar pikërisht këtë dhe një nga arsyet disa ditë fare i do zgjidhësh edhe në këtë vend që në kryetare asamblesë dhe me shaka atëre ke shtruar të njëjtin gjë, më ke shtruar në mënyrë konfidenciale jo për kryetarin atëre, po për dikë tjetër. Dhe kur erdhe këtu tash besoj më të sigurt se sa je këtu moza me që ke këtë shqetësim, prandaj ju lutem shumë në këtë parti s'ka pasur dhe s'do të s'ka për të pasur gjëra që të kufite rrezikimit fizik të antarit thjesht, jo më të një deputeti apo të një antarit të Asamblesë Kombëtare. Më duket e tepërt ta them, por si referendum, ashtu dhe zgjedhje një antar, një votë, nuk kanë për të sjell asnjë të keqe Partisë Socialiste. Për mua, mos respektimi i garës, procesin e çon në nul.
Në një palë zgjedhje nuk mund të hysh me një kryetar që i bie 8 vjet pa u zgjedhur. Dhe në qoftë se do të zbatohet propozimi sipas Labour, i bie që do t'i vi radha dikujt tjetër, mbas 12 vjetësh të hapet garë në parti. Unë si antarja e parë e Partisë Socialiste, që daton 12 qershor 1991, nuk mund të pranoj, sepse vetë kam mbajtur detyrat caktuara, duke kaluar për mes garave të vështira. Unë nuk mund bje dakord që sa erë thue diçka të ranziret për para ujku sali, në mënyrë që delet të ruajnë peshën e tyre dhe të mos shtojnë në peshë, si mbas një proverbi të popullit. Juve këtu, kryetari partisë, kongresi, duhet saktojmë një datë, nga kongresi deri në zgjedhjen e kryesisë re, që të hapet gara. Nuk dua të merrem fare me blushin që ka shpall kandidaturën, po marrë veten time, pa modesti. Kur mund të më krijohet mundësia që unë të kandidoj dhe të bëjmë kryetare partije pa aspiruar për të bërë kryeministër, duke mos janë ndërprer mandatin kryeministrit, sepse kryeministri e paragjikon edhe referendumin dhe thot dohet një pyetje, a jeni dakord ju që të ndërpritet mandati? Dhe në moment që bëhet kjo pyetje për referendum, është gara e paragjykuar. Unë i përmbahem vendimit që kongresi duhet saktoj një datë për hapjen e garës në parti, të kandidojnë kush e mendojnë që mund të drejtoj partin. Dua t'ju them se pse kam hyrë në debat brenda partisë në gjithë të kohë. Sepse duke lexuar statutin siç duhet edhe siç di, kam kuptuar se kjo asamble vitin e kaluar ka marrë vendim që gjithë partia socialiste të shkojnë zgjedhje, në të gjitha nivellet e saj. Unë nuk dua absolutisht paragjykohem, sepse e lexoj statutin si një normë që cakton zgjedhjen këtë parti një herë në 4 vjet. Dhe nuk kam arsye të gjykohem kur them se prej 7 vjetësh nuk ka zgjedhje në parti. Dhe sot tu ishin dy linja. Një linjë logjike që thot respektojmë statutin, dhe një linjë force që thot nuk e respektojmë statutin. Sot në këtë asamble u shtua dhe një linjë tretë. Kjo është linja marrëzisë, që thot nuk ka respektim statuti, nuk ka zgjedhje si thot statuti, po ka referendum. Referendum për çfarë? Për të zgjatur një mandat që nuk është, sepse është e qartë që mandati ka skaduar para 4 vjetësh, pra nuk ka mandat. Do isha i qetë, do isha i heshtur, do isha miratues. Në rastin këtë parti, do respektoheshin zgjedhjet, kufizimi mandatit dhe kolegialiteti. Nuk është çështje ambicie, nuk është çështje pushteti, nuk është çështje inati, nuk është çështje personale, nuk është çështje mes dy njerëzve, nuk është çështje mes një njeriu edhe shumë njerëzve të tjerë. Nuk është çështje e njeriu me një parti, nuk është çështje e njeriu me një qeveri. Nuk është kaq pak. Në besoni, nuk është kaq pak, është shumë më shumë se kaq. Është çështje një njeriu me lirinë e vet. E thash duke e mbyllur, duhet të them se ka marrë vendim. Edhe vendimi është ky. Në qoftë se duhet zgjedh mes Partisë Socialiste edhe Shqipërisë, pa dyshim do zgjedh Shqipërinë. Pa dyshim do zgjedh Shqipërinë çdo ditë edhe deri në fund. U fol për dhunën. Sigurisht dhuna është e dënueshme. Po unë besoj se edhe dhuna e fjalës nuk duhet gjej vend tek ne. Edhe fjala vret. Vret dhe jo pak. Që të gjithë bashkërisht duhet të bashkohemi, të zbatojmë atë kod etike që edhe dhunën e fjalës ta kemi parasysh. U fol për lirinë e individit dhe lirinë e tjetrit. Unë personalisht jam për më shumë për lirinë e shokut tim se lirinë time. Besoj më shumë të altruizmi se të egoja ime,
edhe për arsyen e thjeshtë, sepse besoj se përfitoj më shumë nga leria e shokëve të mi, se sa nga leria ime. Sigurisht që na duhen diskutime, po unë besoj se momenti kur ne jemi në qeverisje, diskutime janë pjesë e projekteve që sjell qeveria, që diskutohen në komisione kuvendore, dhe pasaj dhe në seancë. Dhe janë të shumta projektet e qeverisë që janë ndryshuar nga propozimet e deputetëve dhe grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në radhë të parë, më duket që kjo mbledhje e asamblesë është nga më të mira që kemi zhvilluar deri tani. Jo vetëm për problemet që ushtruan, jo vetëm për propozimet që janë bërë, por edhe për frymën e debatit dhe mendimin ndryshe që ka plotësisht hapësirat e veta, sido që thjetë ai. Kjo është gjë shumë e mirë, kjo e nderon asamblen tonë, kjo e nderon partin tonë, tregon që ajo parti, kjo parti ka demokraci, ka shpresa për ta thelluar më tej demokracinë. Fjalë më autokritike, më të sinqertë, nuk kam dëgjuar deri sot nga kryetari. Sepse qëllimi kryesor i një partie në kushtet e pluralizmit është qeverisja. Dhe pa dyshim duke e përqendruar vëmendjen tek qeverisja, shumë gjëra që ka të bëjnë me partinë mund t'i lënë edhe pas dore. Por lidhur me çështjen e zgjedhjes kryetarit të partisë, unë kam një mendim ndryshe. Kam një mendim që kam shprehur edhe publikisht, po mendimi më është ky. Nëse do të pranojmë që në pluralizëm kryesore është qeveria, qeverisja e mirë, grupi parlamentar, funksionimi i tij normal, dominimi jetës politike prej tij, dominimi jetës parlamentare prej tij, atëherë kuptohet që kjo parti në shtratin e vet po shkon drejt realizimit të qëllimit. Ktu në këtë rast prioritet ka legjislatura, çuarja deri në fund të mandatit e qeverisjes, e mandatit na ka dhënë populli. Dhe në këtë kuadër, mund të vendoset në statut që në qovë se ndodhë kjo, që në ka ndodhur ne, atëre prioritet këtë legislatura dhe zgjedhja e kryetarit të bëhet në fund të mandatit elektoral. Në qovë se fitojmë zgjedhjet, të njëjtë kohaj do tjetë i mandatuar edhe si kryeministër. Edhe kjo çështje, për mendimin tim, zgjidhet. Debati për statutin dhe debati për zgjedhjen e kryetarit të partisë solli në dritë dhe debate se si kemi qeverisur. Përderisa qeveria, paktën pjesa e PS-së ka dalë nga kjo, nga këto forume, nga ky forum dhe nga forumet e tjera, sigurisht që është momenti aq më tepër kur debati nuk është më kaq i thjeshtë, por është edhe filozofik për drejtimin që ka qeverisja e kësaj partie. Sigurisht që do duhet të ndalojmë në disa gurë kilometrik për të thënë çfarë partie majtë jemi. Çfarë partie jemi në radhë të parë, çfarë partie majtë jemi dhe çfarë raporti kemi me individin shqiptar, me qytetarin, me tatim pagusin. Debati i borxhit është fantastik. E mori Partia Demokratike borxhin 57.4%. E dini sa e lan? 69.5. 12.1% më shumë. Rekord. Ne kemi paguar mbrapsh 2.2 miliard dollar duke përfshirë dhe gati 700 milion dollar që ata që sot na hedhin gjëmat e tyre në kurizin ton, gjëma që i kanë bërë vet, ja mbajtën pa të drejtë. Ja kthyem dhe ato 2.2 miliard dollar kemi paguar mbrapsh. Për 100 lek që ka marr Partia Demokratike ka investuar 130 lek. Për 100 lek që ka marrë qeveria e Partisë Socialiste ka investuar 200 lek. 122 milion i jepte në vit për dializën. E dini se sa arinin të merrin shërbim. 1/10 e asaj që bën që jepet shërbim sot nëpërmjet atij koncesioni. 1/10 me të njëjtit para. Pse s'flasim për koncesionet e Salit, por flasim për koncesionet tonë. 4 koncesione kemi dhënë. Po taksa zero për biznesin e vogël çast, është masë djath? Apo kemi devijuar ne? 83.000 familje janë prekur në përmjet zerimit të taksës e biznesit vogël. 420.000 familje janë prekur nga taksa progresive. Qindra familje janë prekur nga pensioni social, që nuk ekzistonte. Thelbi është të qeverisë Shqiprinë, sepse është në moment kyç, me gjithë se ka dal nga kriza, është akoma në udhëkryq. Fakt, unë nuk jam dakord me asnjërin nga benat,
të fund edhe me mikun tim Ahmetaj, ne nuk kemi zgjidhje tjetër që duhet ta duam Shqipërinë. Është pikërisht makineria e Partisë Socialiste, e cila në këto 6 muaj është riparuar aty ku ka pasur nevojë apo ka zëvendësuar pjesë këmbimi aty ku ka pasur nevojë. Sot Partia Socialiste e Shqipërisë ka 94.000 anëtar. Prej sot në të gjithë pjesën organizative të partisë duhet mendojmë se si më 12 qershor ne duhet plotësojmë një objektiv që i kemi vendosur vetes që të bëhemi 150.000. Edhe Ben Blushit, i them, dhe ja kam thënë prej ditës parë, askush nuk ka më njanuar nga procesi ristrukturimit të Partisë Socialiste. Kryetar, unë nuk jam dakord me atë që the këtu. Nuk jam dakord fare që për një kapriço personale të një deputeti ti të ndryshosh agjendën politike të partisë tonë. Ta fusish partinë në një histori referendumi që është ushtrim shumë pozitiv për demokracinë e brendshme të partisë, por është i pavlefshëm. Një vit më parë, Blushi u ngut të shpallte funeralin e rilindjes. Shkroi edhe fjalimin për Katës, që më shumë se një fjalim i ndjerë, që për siç e quajtja ai vdekja e një projekti në të cilin edhe ai pa të besuar ose të paktën propaganduar, ngjante si entuziazmi i një dhëndri në varrimin e vjerrës të cilën s'e ka dashur kurr. Unë besoj që ne jemi dakord që kongresi i ardhshëm është një kongres i rëndësishëm për të ardhmen e Partisë Socialiste e Shqipërisë. Sepse ai është kongresi i para zgjedhjeve të vitit 2017, është kongresi që duhet lançojë tezat e programit të Partisë Socialiste për mandatin e dytë qeverisës, pra të furnizoj debatin publik dhe politik me këto teza. Përsëri bijem të gjithë dakord që statuti i Partisë Socialiste ka nevojë për përmirësim, sepse ky statut ka frymën e Partisë Socialiste në opozitë, është hartuar në kohën kur ne kemi qenë në opozitë dhe në një opozitë në fakt jo të shkurtër, në një opozitë kur largimi i Sali Berishës ishte bërë një kaos. Sot Partia Socialiste është në pushtet. Nuk i ka humbur, por i ka fituar zgjedhjet. Ka fituar edhe zgjedhjet lokale. Ndaj nuk është rasti të vëmë diskutim kryetarin e partisë. Kush mendon sot për garën e kreut, duhet të kalojë me sukses një test, besoj. Sa i Zoti është të presë ditën e garës, duke punuar çdo ditë për ta larguar atë ditë. Personalisht jam kundër idesë së kufizimit të mandateve. Në më është gjë më absurde kur një njeri konfirmohet në drejtim dhe në sukses, t'i vjet kufizimi i mandatit përveç se kur krijon klauzola të tilla që vazhdimisht do të përbëjnë debat dhe do të destabilizojnë organizatën politike drejt një objektivi të caktuar. Kjo çështje nuk ka qenë ndonjëherë në agjendë. Përkundrazi, kur qëllimi i vërtet i kësaj çështje kthehet për të themeluar objektiva të tjerë politik brenda organizatës, kjo kthehet dëmtuese për vetë organizatën. Ne dim shumë mirë pse të bëjmë lojra, meqense kapemi mbas një statuti kur objektivi është i qartë. Në fund fundit qeverisja po funksionon. Mund të ketë kritika, po janë vetëm zgjedhjet ato që testojnë suksesin ose jo. Nuk janë opinione të caktuara brenda nesh që në një moment caktuar, edhe pse kapen mbas një nendi statutit, po kjo e kërkuar më vonë dhe një vit para zgjedhjeve, se është domethënë se kjo. Është tjetër gjë ta kërkosh diçka në vitin 2013, është tjetër gjë ta kërkosh diçka në vitin 2016. Kur ne të gjithë dimë që qëllimi është shumë i qartë. Qëllimi është për të arritur disa objektiva politik, personal apo të një grupimi të caktuar dhe që devijojnë nga ato objektiva ku të gjithë ne kemi rënë dakord. Prandaj nuk duhet merrem me Blushin. Faktikisht kishte një fjalim sot tërheqës. Unë era këtu shumë i acëruar nga Elbasani. Mendova thash Blushi tiki mos jetë më këtu antar i PS-s. Për çfarë duhet jetë më antar? Për çfarë duhet jetë më antar tash se ne themi këtu Saliu, Saliu, po Saliu është personalitet në lojën e vet, si Grida. Po që kisha unë atje, po njëta histori, nuk është tash i muhabeti këtu që se e kemi po flasim për demokraci, po faktikisht është reale, këto janë historitë. Nuk mund vim këtu tani një ditë të përplasim dorën këtu e t'i themi gjithë kolegëve këtu, ti pse nuk flet, ti pse flet, dhe pasaj të vim mu më dhim se të shikoni jeshtë si do jetë Shqipëria, si do jetë partia jonë mas 20 vjetëve, po tjetë këshu. Anarshi po tjetë ashtu, ashtu si shme ndonë ti, atë fjalë që pytet gjithë si do jetë partia në fund, po të themun që do tjetë anarshi. Nuk është partia ajti bim kryetarit për ti zënë vëndin,
e ka marrë mandatin, e kanë votu gjithë shqiptarët, ta mbështesim qeverisjen të ketë sukses, se realisht ka sukses. Ne kemi prioritet qeverisjen. Lodrat, për t'i thënë se mund të bëhet dhe më mirë me X-in apo Y-in, ne i kemi eksperimentuar dhe na kanë sjellë si konkluzion ndarjen e partisë. Unë nuk jam dakord me Benin që thotë midis PS-s dhe Shqipëris unë zgjedh Shqipërinë, pa bash? Ne të tjerët pas kemi zgjedhur PS-n dhe kemi lënë Shqipërinë mbas dere? Këto aludime, këto lloj udhkryqesh, besoj që nuk shkojnë, janë të tepërta. Unë besoj që secili prej nesh e ka për detyrim për të mbrojtur vendimarrjen politike, për sa kohë i thot vetes vet antar politik apo eksponent i rëndësishëm i një familje politike. Në këtë sens duhet të them që liria e secilit prej nesh është shumë e rëndësishme, por liria është një komponent i cili në çdo rast dhe në çdo rrethan duhet të jetë i lexuar ngushtësisht me përgjegjshmërinë. Partia Socialiste afron më të mirë. I ka afruar, do t'i afroj, po i afron. Le të futemi në debatin tonë përditshëm. A ka sjellë Edi Rama kriminalin parti? Jo, nuk ka sjellë kriminalin parti. Në qarkun e Tiranës dhe Durrësit, në Tiranë veçmas janë bërë mbi 2000 mbledhje zgjedhore. Afërsisht po kaq edhe në Durrës. Dhe ka një mal me probleme për cilat qytetarët na kanë vënë para përgjegjësisë. Presin më shumë punësim, presin më shumë zgjidhje për hallet e tyre të përditshme. Dhe të gjitha këto janë probleme me të cilat është përballur secili prej nesh në çdo mbledhje organizate. Kemi shkuar, kemi bërë zgjedhjet, se kanë qenë mbledhje zgjedhore. Jemi mbledhur më shumë se një herë për propozuar delegatët, pastaj nëpërmjet parimit një antar një vot janë zgjedhur delegatët, në një proces që nuk e bën asnjë parti tjetër në Shqipëri. Unë nuk kam dëgjuar në fakt në asnjë mbledhje nga këto mbi 2000 histori me a zgjidhet, a nuk zgjidhet kryetari, apo e shkelim, apo e shkelim statutin këtë pikë. E nuk besoj kjo ka ndodhur për shkak se kam qenë unë në mbledhje, se kjo i ka ndodhur dhe kolegëve tjerë që kanë marrë pjesë në mbledhje. Debatin këtë parti ka qenë institucionalizuar tradicionalisht, dhe natyrisht ka qenë funksion të çështjeve caktuara, po edhe karrierave caktuara. Jemi në vitin e tretë të qeverisjes. Ky është viti vendimtar për qeverisjen e vendit. Ata njerëz për cilët fola deri tani, dhe që janë socialistët e zakonshëm këtë parti, na kanë besuar dhe më gjerë se ata edhe shqiptarët për qeverisjen e vendit. Po e përsëris, ky është viti vendimtar, ku ne nuk na lejohet jo vetëm lodrat me njëri tjetri, ambicjet personale të gjithë secilit prej nesh këtu, të cilat delegjitimohen në këtë vit, por nuk na lejohet të shkaktojmë qoftë edhe tronditen më të vogël në qeverisjet e vendit. Përndryshe po ja u them unë, të gjitha ato sakrifica që kemi bërë 8 vite në opozitë, të gjitha ato sakrifica që ne, po më shumë shqiptarët, kanë bërë këto 2 vite gjysmë, të përballur me reforma shtet ndërtuese, të rikthimit të shtetit, por antipopullore me thënë drejtën. Kur e domosdoshme për të rikthyer ato që ne ju kishim premtuar shqiptarëve, marrim fund nëse ne destabilizojmë qeverisjen e vendit. Të lësh qeverisjen e vendit për të marrë opinionin apo mendimin e Partisë Socialiste që do të kemi këtë kryeministër apo do të kemi një tjetër, se kshu i bie. Këtë kam dëgjuar edhe unë. Këtë keni dëgjuar edhe ju, që unë di ta bëj më mirë këtë punë. Prandaj ju stop, mos qeverisni më, thirreni partinë të zgjedh kryetar partie dhe kryeminist tjetër. Këtë e kemi parë një herë. Për 8 vite me radhë Partia Socialiste e Shqipërisë në pushtet është destabilizuar jo nga Sali Berisha. Me pushk, me topa, me armë, ja ku shpandi e di fare mirë. Po është destabilizuar për shkak të ambicieve personale që ndryshonin rregullat brenda Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe natyrisht që shkaktonin tronditë të thellë në qeverisjen e vendit. E pranoi që e majta të përdoret edhe si instrument karriere brenda Partisë Socialiste të Shqipërisë. Tezat e majta. Po natyrisht duke shmangur populizmin, po e refuzoi kategorikisht që të përdoret e majta për ta çuar në cep Partinë Socialiste. E pyes Blushit, pse nuk komunikon me ministren e arsimit, njeriu që nafton për refleksione dhe që i dhimbset kaq shumë Shqipëria.
Cila është ajo e vërtet dhe cili është ai program që ne nuk po realizojmë kur ai flet për arsimin e mesëm të detyrueshëm, për punë të keqe në arsim, për mundësitë shumë të mëdha që ka kjo qeveri për ndryshuar shkollën, për tradhtin që ju është bërë shkollave shqiptare, për tradhtin që ju është bërë mësuesve shqiptar, se si ne po i përdorim mësuesit shqiptar si mish për top duke çuar në përkomisione e kështu me radhë. Zgjodha ti them në sy dhe përballë se e çmoj dhe vlerësoj për atë që është, por nuk mund ta çmoj dhe ta vlerësoj për atë që s'është. Nuk është as i vërtetë dhe as punëtor. Dhe ca më shumë, nuk është njeriu për të marrë shembull për sa i përket respektit që ka për kolegun, për socialistin, për lirinë e tjetrit, për të drejtat, për detyrimet, për Partinë Socialiste e kështu me radhë. Problemi nuk është statutar, problemi është politik, problemi është legislativ. Ka të bëjë me fatin e mandatit. Dhe jo të këtij mandati që jemi, po të atij mandati që vjen. Dhe një forum politik duhet diskutoj politikisht. Dhe aty që hodhi kryetari i partisë këtu që edhe për mua që e papritur si për gjithë ju, por edhe ky njeri është, unë do ta përshëndesja për qëndrimin autokritik që mbajti dhe për sinqeritetin që tregoi qoftë për mos funksionimin normal të institucioneve partijake, qoftë edhe për mandatin këtu. Po të isha unë të atakoja, do bëja vetëm gjë, mocion mos besimi. Po, është normale të bëhet. S'kemi besim me këtë. Ti bëj mocion mos besimi, ta heqim, shkemi atë punë. Ky s'ka ndorë këtë. Ky kishte dorë atë që bëri. Që tha më plaset, keni 9 muaj dhe unë kërkoj mocion besimi. Dhe me i flisin e për statutit, ky është statuti. Këtë e rregullat e demokracisë për ti. Po si jam as pak dakord që neve harrojmë që për një vit bëhemi zgjedhje. Sot ne hodhemi shtrat që Kongresi i Partisë Socialiste të jetë vërtet një kongres që do të hedhë piketat politike, organizative, si për të rregulluar frymën në elektoratin socialist, edhe për të forcuar organizimin e partisë, edhe për të rritur veprimin politik për të ndezur motorat e fushatës së 2017. Faleminderit, punë të mbarë, të gjithëve sukses në kongres.